rrit në zemër të liçenit të Prespës së vogël. Një aventurë që është hera e parë që unë e provoj, me thënë drejtën. Ishte pak frik me idenë që ku do na çoja ai shtegu, me zambakëve dhe një pamje që nuk e di, nuk kam fjalë. Po ato aty çfarë janë? Ato janë kormoranët. Ato ushqejnë me peshë, edhe me butak. Rinë ashtu për arsye që thajnë krahët, mbasi janë zhytë në ujë. Ato dalin edhe hapin krahët edhe drejtojnë nga dielli që të thahen. Gjendet vetëm në Prespë të vogël apo? Jo, gjendet në gjithë Shqipërinë, në gjithë Ballkanin. Janë zogj peshkatarë, domethënë zogj që çdo vend që ka ku ka ujë, ato janë të pranishëm. Janë dhe në det, janë dhe në liçene, janë gjithandaj, edhe në lumej në gjujnë. Ne kemi 4 vite që merrem me kajakët në Shqipëri. Jemi pjesën më të madhe të kohës duke eksploru vendet ndryshme. Prespa është një nga destinacionet që kemi rreth 2 vjet, Prespa edhe Prespa e madhe, po Prespa e vogël flasim me që neve jemi te kjo pjesë tani. Dhe herën e parë kur u futëm, na u duk shumë aventurë, për arsye sepse për të arritur te kjo pjesa e basenit tu ku jemi, domethënë kjo pjesa e hapësirës, të duhet 700 sa metra, të ecësh nëpër ato kanale që ne pam, kanalet e peshkatarëve që neve i quajmë, për të arritur këtu. Edhe për një pjesë mirë duket pak e frikshme, ndoshta, se ngjan si pjesë xhungle, por që është kjo është natyra. Po tentojmë boture, kemi sjell njerëzit e parë që kanë ardhur, ata janë dje shumë mirë, shumë të habitur, edhe na shkruajnë, na marrin prapë gjatë gjithë kohës. Sa herë që hym, duket sikur është hera e parë, sikur zbulojmë diçka të re. Pastaj gjatë gjithë kohës, domethënë ndryshojnë ngjyrat, ndryshon çdo gjë. Vjeshta për shembull kanë ngjyrat, kallamat janë kafe, janë ndryshe. Edhe dimri vazhdon ashtu. Ne kemi hyrë këtë vit, kemi nisë në 10 orë, biles kur kemi hyrë, ka qenë pjesa e hyrjes, ka qenë gati 1 cm, ka qenë akull. Edhe me gjitha të ne kemi marrë për sipër që ta shifnim si ishte në atë kohë, në 10 orë. Edhe nuk kemi zhgënjur asi herë, do më tënë që kemi ardhë. Pse duhet ta provojmë këtë lloj eksperiencë? Ju që e keni të njohur tashmë, e dini vlerën e këtij sporti. Po për shembull si unë, individ që nuk e din ose kam frikë, domethënë të guxoj. Çfarë na rekomandon? Po unë e kam bërë, se duket pak kështu, po mua më zhbë kjo pjesa e eksplorimit, pjesën e Shqipërisë tas. Më zhbë si zanat tani. Edhe jam gjatë gjithë kohës që mundojmë gjej vënd edhe gjej ture të reja për turistët, për njerëzit. Por Prespa ka diçka tjetër, duke qënë se baseni është mbush, pjesa më madhe është mbush me kalama. Gjithë po flasin që po thuj se Prespa ne kemi hum, nuk kemi qa me bë, edhe unë jam kundër e kësaj gjëre. Ne Prespa mund bëjmë shumë gjëra, Prespa në vogël. Do një nga këto gjërat është kjo që neve realisht po bëjmë kajaku. Kajaku rekreacionit në këtë rast, domethënë është një aventurë shumë e bukur. Neve shohim Prespën, shohim natyrën, shohim si lëviz ajo në muaj të ndryshëm, zogjt, domethënë kjo neve e kombinojmë me bird watching, që mund ta shohim domethënë edhe nga pjesa e tokës, po edhe nga kajaku, sepse ne afrohemi në mënyrën më të qetë të mundshme, pa i trëmbur shpendët. Kështu që ti e shijon në disa mënyra, do në Prespën, por duhet t'i esh, duhet t'a marrësh për sipër, do në duhet t'hysh për t'a parë. Nuk mund t'a tregojnë, dhe sa do që dhe fotografi tona e tregojnë, por duhet t'i esh prezent që... Kjo këtu sot është një fotografi pa filtra. Po, tani... është një natyrë vërtet mbreslënëse. Për rreth sa orë mund të bëhet kjo aventura rreth për qark Prespës? Po Prespën mund, domethënë Prespën ne mund ta mbyllim edhe për një orë një xhiro të shkurtër që sa më e kuptu si është Prespa. Po në Prespë neve mund të rrim gjithë ditën, mund të rrim një fundjavë, mund të rrim më shumë, mund të bëjmë kamping, mund të afrohemi për shembull në Korçë, mund të rrim në përfshatra,
mund dalim prest madhe, bëjm hiking, ka shumë atraksione presta e vogël. Domethënë presta e vogël dhe presta e madhe që lidhen të dyja ka goxha atraksione. Ti mund të bësh hiking, mund të bësh kayaking, mund të bësh giro në prestën e madhe në këtë rast për të parë ato kishat eremite, për të shijuar pjesën e lokaleve ato ushqimet e zonës. Por ndetë mbujtinat e zonës, ta dojë që nuk janë shumë, po që janë shumë interesante, sepse është një kulturë ndryshe, edhe gjitha këto janë, është një atrakcion goxha i mirë. E ti çfarë po më bën përshtypje, në një krah kemi zambakët e verdhë dhe në një krah kemi zambakët e bardhë. Ne prandaj vim do të shohim këto ndryshimet. Këtu ke gjatë gjithë kohës tu, si më thonë, natyra flet me me këto që ne ve shofim, me zambakët, me kalamat, me ujin, për shumë, po të shofësht tani ujë është i vajtëzuar, ne filloj të fryjë erë, edhe po në shtynë era. Po që kjo është e bukra e natyrës, do më thënë, ajo të regon që është e gjallë, është e lëvizshme. Ne vetëm duhet kemi sy edhe vesh me pa dhe me digju. Do vim për një fundjavë në prespën e vogël. Prespa e vogël, atrakcionet që ka, janë këto shtigje që janë për hiking, është kalaja Trajanit që është sipër, janë gurët e Spiles, është shpela e Trenit. Gjitha këto janë që një pjesë bëjnë këmbë. Pjesa tjetër është që ti mund të vëzhgosh nga pikat e Vërtimit, mund të vëzhgosh liqenin, mund të futesh me kajak në liqen, mund të bësh bird watching për ato që janë të dhënës e ato që kanë info dhe ndjekin birdwatching. Dikur këtu i gjunë të goxha peshk, edhe fshati është fshat peshkatarës, kështu që normalisht kanë ngel dhe varkat që u përdorin shumë pak tani, po që mendoj që shumë shpejt nuk do t'i shofi më, edhe unë jam mundu dhe saher jam flas me banorët dhe me peshkatarët që t'i ruin do një, dy nga vargët këtë dy, ndoshta t'jen dhe t'jen muzeun e fshatit, sepse jam prezent akoma, i kemi. Nisër ato kalbe, nuk i gjejmë, do ngjitin vetëm në për fotografia, do them pse nuk i rujtëm. Këto gabime kanë bërë tjerët për para, kështu që ne kemi mundësinë edhe mos t'i bëjmë. Ne më pasaj prespën, përveç kësaj mund të kombinojmë me prespën e madhe, mund të kombinojmë me korçën, me pjesën e fshatrave tjerë të bilishti që është pjesa e devollit, është goxha për të eksploru. Do më tënë, ndoshta nuk del dhe fundjava. Po e sakt. Nuk të del se varet nga atraksionet që ti mundet të bësh. Por që varet çfarë vendos, domethënë varet çfarë vendos të bësh ose ku je i fokusuar, domethënë informacione japim goxha mbi ne edhe pjesa tjetër dhe në zonë gjen goxha info. Por që duhet më marr përsipër që të lëvizësh, të afrohesh këtu, si pastaj ti shijosh këto gjëra. Një gjë që mua më bëri shumë përshtypje, është fakti që ju keni kraun tuaj të djatë që ju suporton më shumë në këtë sport, edhe është bashkëshorta juaj. Ne dhe jemi njoftë, kemi shumë vite që njemi, ne kemi 2 fëmijë, goca është 18, çuni është 14. Me kajakët është aventura e fundit, po i quajmë që neve merrim nga shumë aventura që neve kemi bërë dhe bëjmë. Dhe na shtyn akoma, domethënë të ecim, të eksplorojmë këto vendet. Liqeni është i lehtë për Aidën, sa Aida merr edhe me lumin, me kajakët e lumit që është pak e vështirë. Për kajakët, lumi është dhe vendin më të vështirë. Edhe deti, për kajakët e detit, se ne i përdorim, do të thonë ne përdorim edhe kajakët e lumit, përdorim edhe kajakët e detit.